Fshati Saraqinisht në njësinë administrative Antigone të bashkisë së Gjirokastrës është një nga zonat që ruan më së miri traditën, historinë dhe zakonet e trashëguara ndër breza. I vendosur pranë parkut antik të Antigones, ky fshat ofron një ndërthurje të veçantë mes vlerave historike dhe jetës së përditshme rurale. Banorët vazhdojnë të merren me punët e stinës, duke kultivuar të mbjella, fruta dhe perime si një burim i rëndësishëm jetese. Banorët tani ja kanë një copë kush, këtu mire me të një qikuj, mbledh ndonjë domate, ndonjë fasule, për dimër, neve pensionistë jemi. Ka të tjerë që kanë bakti, janë të rinj ata, që kanë bakti janë të rinj. Vazhdojnë këto traditat e fshatit, i mbajnë gjatë? I mbajnë këto, ka ata që janë i mbajnë. Ja, mbledhëm nga një dorë fasule të thata për dimër. Ja të vapë është, s'ka tani u. Periude, i këta një se është vapë. Keni mbjellë baqen? Një copë të vogël, sa ne pensionistët. Me qfarë? Speca, domate, një di barbunja, ja këto, ja to kemi, tjetër gjë s'kemi. Kishim dhe një di patate qep, ato i shkullëm ato. E tani s'kemi, ja këto janë, domate speca kemi. Ka di biznesmen këtu kanë, një me lope, një me dhënë. Të tjerët pastaj me baqena me kështu, kush ka një vijë, kush ka një lopë. Ka ikur ajo e para që kishën në bakti shumë, këtu 1500 kongë mbante Sarakinishta. Miremi me këto koshtrat, marrojmë punën me koshtrat, vajti ora 8:30-9 të futemi brënda, se është vape e madhe. Çfarë keni mbjellë? Ka mbjellë domate, piperka, patlıgjane, qepë, patate, ato i shkullëm. Ca na i hangri begjeku, ca i kemi. Edhe kështu që... Edhe pse janë të moshuar, i mbajnë këto traditat e Nuk kemi qarë të bëjmë, me duar lidhur. Kush është mësuar që të punoj, punon. Kush është mësuar që të ri, t'i mbaj duar të lidhur, nuk hanë gjë. Kurse neve, ato qika, si që jemi pleqëria, i bëjmë. Blektori kanë, mbajnë? Mbajnë, ka këtu që janë 3 kopera këtu. 2 janë lartë dhe një është krye plaku këtu, që mbajnë kope. Gjatë kësaj periudhe vere Saraqinishta merr një gjallëri të veçantë. Emigrantët kthehen pranë familjeve të tyre për të kaluar pushimet, duke rikthyer atmosferën e dikurshme, po ashtu edhe turistët e huaj që eksplorojnë këtë zonë, të tërhequr nga natyra, qetësia dhe autenticiteti që ofron fshati. Vizitorët kanë mundësi të përjetojnë jetën tradicionale dhe të njihen nga afër me kulturën lokale. Erdhën tani fëmija, në arin një 5 ditë dhe ku e gjikundi pastaja? Kuj, një vit prap, të vi prap për gushti. Po vinë shumë turista, vinë në Jermë. E vinë, dali dhe në përshata. Na kërkojnë dhe uju, kemi dhe në dhe uje. Unë jam emigrant, tani kam ardhur dhe nuk kam punëra të tjera këtu që... Vini shpesh në fshat? Po vi, 2 herë, 3 herë. Po zakonisht vi në Kërshor, mes Kërshori dhe në fund shtatorit. Keni nostalgji për fshatin? Shumë. Kemi shumë. Ku jetoni ju tani? Në Athinë. Po shtëpit këtu i keni mirë mbajtur? Po. Kemi reguluar ato të gjithë. Kishëm nostalgji të madhe dhe hodhëm dhe para këtu, po prap ndjemi një kënaqësi që vime dhe rrim si njerëz. Blidheni me nipër, me mbesa? Plot, më kanë ardhur vajzat, nipret, tani më vjen djali, menuse, plot, të tërë vinë tanin, po ne vazhdojnë të rrim këtu deri në fundi shtatorit, të thashe. Tani vetëm nipi më erdhi, i madhi, vetëm, tani pres djalin e madh, timin, menusen, djali vogël nuk më vjen, i vogli, i të madhit. Nuk më vjen se vetën në punë, dhe nuk e lë pronari që tiki. Kurse djali vogël, timi, thomë se mos vi, po ai kur vjen të 2 bashkë, të 2 vlezrit në shtator që mbledhin këto gjërat. Mbledhin kivi, është bërë kivi këtu poshtë, shtë të them, nuk e di se si do ta mbledhin. Me zi e prisni? Me zi e presim që kur i shikojnë në derë, atëre më ashtu. Gjallërohet fshati tani nga këta emigrantët që... Tashi që vinë, kemi festën pas nesër, në datën 17, bëhet festë e madhe këtu, vinë të tërë emigrantët, e përqejnë është fshat i bukur, i mirë thonë, venë edhe në Krua të Madh, venë edhe atje
pinë ujë të ftohtë edhe shofin edhe thonë po sa fshat i bukur që është. Huaj. Të huajt, pa jo këta të vendit këtu. Edhe të vendit duan. Mua më vinë djali i mbesës së burrit tim, më vjen që nga Tirana vetëm kur vin fëmijët e mi. Afërsia me parkun antik të Antigones e bën këtë fshat edhe më tërheqës për vizitorët që kërkojnë të kombinojnë historinë me natyrën, me potencialin që mbart. Saraqinishta po kthehet gjithnjë më shumë në një pikë interesi për turizmin lokal dhe të huaj, duke ruajtur njëkohësisht identitetin e saj autentik.